12 muaj i është dhën afat të përfundohet, por ka më shumë se 12 vjet që kjo rrugë ka filluar të rregullohet. Punimet në magistralen Prishtin-Mitrovic ka nisur në vitin 2009, por edhe pas 15 vitesh ato nuk kanë përfunduar. Për më shumë se një dekad, ky projekt u përcoll me probleme të mëdha. Punimet filluan, undalen, e rifilluan disa herë. Ende pa u bërë një vit nga asfaltimi i rrugës, një pjesë e saj ishte shembur në dhjetor të vitit 2020 në Mazgit. Shembja kishte ardhur shkaku i kryerjes afër rrugës nga një kompani private. Përkosisht, ishte bërë një zgjidhje që qytetarët të dalin nga autostrada duke e mbyllur daljen e autoudhës në drejtim të Prishtinës, si dhe një rritshirit të qarkullimit në drejtimin Mitrovic-Prishtin. Disa muaj pas, punimet kishin rifiluar, por që ishin ndërprerë sërish. Eskavatorët e kompanisë së kontraktuar më 2 gusht të vitit të kaluar nuk undezën. Kjo pasi pronarët e kompanisë morën vendim për të ndërprerë punën. Ndalimi i punimeve kishte ardhur si shkak i mospajtimeve rreth pagesave. Punimet rifiluan para një jave nga një kompani bullgare dhe një nga Kosova, të kontraktuar nga Ministria e Infrastrukturës, si dhe me një kompani mbikëqyrëse nga Austria, ndërsa intensiteti u shtua ditëve të fundit. Megjithatë, derisa punimet të përfundojnë, qytetarët duhet të nisen të paktën një orë më herët nga Mitrovica për të arritur në Prishtinë dhe anasjelltas.